Mirëmbrëma dashur miq dhe mirë se keni ardhur në bibliotek. Një javë më parë ne trajtuam letërsinë bashkëkohore shqipe nga një këndvështrim teorik, nga këndvështrimi i studiusit dhe u fokusuam pikërisht në librat e shkruar së fundmi, pra në librat e shkruar pas viteve 90. Ndërsa sonte nga ky raft i librave të letërsisë bashkëkohore ne kemi zgjedhur një prej librave, titullohet Tokë Mjalta, i autores Enit Karafili Steiner. Pikërisht autore nga ftuar sonte në bibliotek. Zonja Steiner, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në bibliotekë. Mirëmbrëma, mirë se gjeta. Thash që është një libër i letërsisë bashkëkohore shqiptare dhe pikërisht sepse është personazhi shqiptar, është subjekt, është terreni shqiptar, autoria shqiptare, gjithçka. Megjithatë, ju nuk jetoni në Shqipëri prej mos ai 20 vjetësh, jeni e shkëputur në këtë distancë kohore. Pse ende vinë personazhet shqiptar për të bërë pjesë e librit që ju shkruani? Po ndoshta sepse edhe paçka se banoj në zyri ose në vendet e tjera të botës dhe jo në Shqipëri, Shqipëria kthehet tek unë her pas here në formë personazhesh real, në forma të tjera përshtypjesh nga e kaluara. Pra e ndjej që Shqipëria nuk është kapitull i shkruar dhe i mbyllur për mua. Historia ime me Shqipërinë vazhdon dhe kjo si duket është një shprehje. Kontakte të pashmangshme apo kontakte që ju doni t'i keni? Absolutisht që dua t'i kem, është përkundrazi e konsideroj një moment të frikshëm kur kontaktet që unë kam në Shqipëri nuk do t'jenë më. E di që do vi një moment, sepse vjen për të gjithë. Janë rrënjët tek e fundit. Dhe është moment i frikshëm dhe jam e lumtur që jam ende larg kësaj gjëje. Me dy fjalë për mbajtjen e librit, pa e konsumuar subjektin, do doja që ta thonit ju dhe jo unë. Është një çik libër i vështirë për të përmbledhur, po themi fillimin sa për t'i dhënë edhe një lloj shtyse lexuesit. Libri rrëfehet nga një personazh, një djalë që ka mbaruar juridikun dhe punon në një zyrë avokatie. Pas disa konflikteve me familjen e tij, është djali vetëm, është një çik i përgëdhelur. Ka bërë plane që në fakt do të shpërngulet me shok, të bashkëjetoj me shok, dhe Joma, një grua goxha e zgjuar, në këtë moment mos sa larguar të vijë vendos të blejë një truall në kodrat e Tiranës. Dhe djali, goxha i frymzuar nga kjo ide, djaloshi, goxha i frymzuar nga kjo ide, vete e kërkon vetë truallin, dhe këtu fillon historia. Në këtë truall, që ju pëlqen që të gjithëve, që të tre, babai, djalit dhe sonës, papritur shikojnë që një kodër, në këtë kodër ka një shtëpi të vetmuar, pyesin rreth e rrotull dhe fillon t'ju tregohet një histori si misterioze, një personazh i Rubin Krasniqi, një shqiptar dhe gjerman, tamam. Shqiptar nga lindja dhe gjerman nga sjellja. Ide i naturalizuar, tamam. Dhe kështu fillon një lloj miqësie dhe kjo miqësi pasaj kthehet në burim të papriturash për të dy anët, për këtë djalë edhe për Rubinin. Është momenti kyç që krijon mundësinë për të zhvilluar dy historitë paralele të dashurisë që qëndrojnë në bosh të këtij libri. Mos të themi më shumë. Mos të themi më shumë. Sepse lexuesit duhet ta lexojnë. Tokë Mjalta. Ç'është ky titull? Për cilën tokë keni fjalën? E kam fjalën për tokën që ne quajmë tonën, dhe jo vetëm kështu abstrakte, po pikërisht për atë tokë që shkelim, për florën, faunën që na rrethon, por edhe për një kuptim figurativ të tokës që është e lidhur dhe me njerëzit që janë pjesë e jetës sonë. Pra është një titull që ka të bëjë me rrënjët, ka të bëjë me mallin, është gati pak një titull proverbiale, po të mendojmë atë të Çajupit. Toka jonë është mjaltë, sido që tjetër. E qartë, kuj duket njeriu të balta me ëmbël se mjalta në vendin e tij. Dhe në fakt një diçka të ngjashme thotë edhe Milan Kundera tek pesha e pabrëllueshme. Dhe kjo e Çajupit na lejon të mendojmë edhe një çik më gjatë për titullin, sepse edhe pse tingëllon goxha i ëmbël, goxha emotiv, është një lloj emocioni i përzier, është emocioni i dashurisë dhe i mallit, por edhe historisë së mërgimit, që ka qenë pjesë e historisë shqiptare për një kohë të gjatë, që është sigurisht një histori halli,
një histori edhe mblefi. Pra një tërheqje dhe një largim nga kjo tokë. Dhe në libër po të shikoni me këto dy iniciale të më luhet shpesh. Për shumë dhe Tirana, përfilmtari drejtori Tiranës duke thënë Tirana me helm dhe Tirana me lhem. Dhe me thënë Tirana vdekje prurse, helmuse dhe Tirana shëruese. Të dyja këto linja janë. A ka një proces gjetje e këtij titulli, si arritët në këtë përfundim? Kjo që do të them të ngëllon kaq romantike, po të them letë unë e kam patur që në faqen e tretë. Ka qenë ky titull, nuk e di, ka qenë një lajt motiv. Për t'i parë personazhet, për t'a parë natyrën, gjithçka nëpërmjet këtij titulli. Është një titull jashtëzakonisht pozitivist, ashtu sikurse edhe brëndia e librit tuaj, në fakt, edhe pse Shqipëria e vërtet është këtu, pra janë detajet, hollësit e Shqipërisë së sotme, e njerëzve, e jetës, e mënyrës se si jetohet këtu, prapse thelbi i librit është jashtëzakonisht pozitivist, me ngjyra i gëzueshëm. Është zgjedhje apo ju vetë jeni e tillë? Jam optimiste. Pyetje e vështirë kjo. Në fakt, njerëzit që më njohin duhet të thonë se jam optimiste, po ajo që thonë ju që të dyja janë brenda, po ka një vullnet për të parë të mirën, ndoshta është pjesë imja, sepse apo është dikush një i mërguar prej 20 vjetësh larg që e ngacmon e provokon nostalgjia vazhdimisht, a ndikon kjo? Sigurisht që ndikon, por nostalgjia ka edhe një të keqe tjetër që duke u mëkuar me nostalgji në momenti që vjen, ke dhe momente shoku. Kështu që nuk është vetëm nostalgjia, dhe nostalgjia nuk është vetëm e të mërguarve. Dje për shembull hecja rrugët e gjëra dy kalimtar që diskutonin bukën e zezë 5 vjeçe. Të dikushme, sepse na pas ka qenë më e mira për trahana, një bukë ka që e mirë për trahana, nuk që nga bërmë, që për atyre viteve, dhe kjo ishte nostalgjia. Në një kohë që madomondja këta kalimtar 5 minuta më vonë, janë duke shfryrë, duke nxjerrë mlefin kundrejt, ku diun, trafiku, të shoferave, këmbësorëve. Pra dua të them që janë të dyja bashkë, por e kam një tendencë që të vëre, domethënë që mua më gëzojnë gjëra që muzika, natyra, po ju tha ngjyrat, dhe kam dashur që kjo gjë që nuk përfaqësohet shumë në media, të dalin në libër, por mos të anulloj edhe pjesën tjetër. Këtu dua të qëndrojmë pak. Në fakt nuk është vetëm media që është me ngjyra shumë të errta, për të mos thënë e zezë. Edhe letërsia është e tillë në Shqipëri në pjesën më të madhe të rasteve. Ju përveç faktit që keni një atmosferë shumë të këndshme dhe të gëzueshme në librin tuaj, ju i keni dhënë detajet e vërteta të Shqipërisë. Sfondi është jashtëzakonisht realist. Kemi këtu korrupsionin, kemi mashtrimin, kemi vjedhjet, kemi gjithçka, tradhtin, problemet me trafik, gjithçka. Atmosfera është shumë reale. Si mbani, në çfarë mënyrë mbani ju kontaktet me Shqipërinë? Ku i keni gjetur informacionet për këtë libër? Kontaktet unë vi rreth 1 herë në vit, prindit e mi vinë po ashtu 1 ose deri në 2 herë në vit. Jam në kontakt të vazhdueshëm me njerëzit e mi nëpërmjet mënyrave moderne, teknologjisë së re. Sa për materiali është zgjedhur shumë nga muhabetet ryezash. Për shqiptar, sigurisht. Me shqiptar, sigurisht. Edhe kjo muhabet i bukës, për shumë mund ishte një detaj që mund kishte qenë në libër, dhe këta dy kalimtarë nuk i njoh fare. Domethënë janë gjëra që më futen vetvetiu. Në fakt është një shqis, shkrimtari zakonisht ka një shqis tjetër, ekstra, që është pikërisht aftësia e tij për të parë gjëra që të tjerët ndoshta i kalojnë tangent dhe nuk janë shpërfillës ndaj atyre. Po, kam përshtypjen se është kështu për të dalluar tek detaj, tek imtësia, diçka që mund të ngrihet dhe të generalizohet, mund të përgjithësohet, mund të japi një aspekt më të rëndësishëm se sa në duke ky detaj i vogël fare. Gjatë leximit të librit kisha një ndjesi të çuditshme, histori të ndryshme,
ose personazhe të ndryshme më duket sikur i njihja, më duket sikur një veprim i një personazhi ishte veprimi i të njohurit tim ose dikujt që kisha lexuar për të çfarë mendoni ju në lidhje me këtë ndjesitë timen dhe më saktësisht pyetja është a mund të ketë a mund të gjendet arsyeja tek procesi i qëmtimit të personazheve apo historive? A janë këto personazhe real, histori të vërteta që historitë e vërteta nuk janë që unë i kam përjetuar në kuptimin që më konkretisht e dua procesin e përzgjedhjes së historive dhe të qëmtimit të personazheve. Si janë ndërtuar personazhet? Fjala që përdoret ju përzgjedhje është ajo që pikërisht që është në thelb të asaj që ndodh. Jam ulur, jam duke menduar dhe duhet futet një hallë e re në ngjarje. Duhet të bëhet për shembull nëpërmjet një personazhi. Por e kam të qartë që ky personazh nuk do qëndrojë gjatë. Për shembull. Atëherë them në rregull, edhe nëse ky personazh ka vetëm 2 fjali. Përpiqen të gjej këto 2 fjali që të mund të përçojnë individualitet, që mund të japin singularitetin e këtij individi, që ta bëjnë individ. Dhe vetëm me këto 2 fjali që po thot ose me këto 2 fjali që po përshkruat. Do të thënë, përpiqem të jem sa më ekonomike, të jetë e mundur. Nëse një fjali nuk po më thot gjë, hiqe. Në qoftë se kam përshtypjen po, kjo ka një dialog brenda tekstual me diçka tjetër, mbaje. Kjo është pak a shumë ajo që mendoj. Ka personazhe real, konkret, që i kanë shërbyer si modele, të themi për të ndërtuar figurën e dikujt, qoftë ato fizike, qoftë ato psikologjike? Apo gjithçka është e trilluar? Gjithçka është e trilluar në fakt, por ka modele pikërisht për modelet me mendësie, të cilat nuk kurse i kam parë vetëm tek një person ose një person i caktuar, por që i kam deshur her pas here dhe është kristalizuar personazhi, është kristalizuar mendësia dhe ka gjetur shprehje në këtë ose kam dashur t'i jap shprehje. Për shembull, rrëfimtari vet është një person që kërkon të bukurën, do të jetë i lumtur dhe nuk ka shumë brejtje morale nëse e kthen kokën drejt së bukurës dhe e heq mendjen nga e keqja, sepse ndoshta i thot vetes një jetë kam në fund të fundit. Nuk kam për ta ndryshuar. Mamaja, protagonistë, është personazh shumë interesant. Mamaja, e sigurt që nuk është mami imja, kjo është e sigurt fare. Nuk e di, janë copsa. Duke menduar personazhin një çik të llastuar, këtë rrëfimtarin. Do të ketë një mama të tillë si ajo. Unë nuk kam vëlla, domethënë që të di se si mund të ishte një vëlla im ose si është një vëlla, por duke menduar të personazhin të tillë, kam menduar të tre, konstelacionin, baba, nën, personazh dhe më duk se mamaja duhet ishte e tillë. Është një mama shumë e merakosur, por e kupton që me këtë lloj djali nuk harriet po t'i biesh drejt. Duhet ta fitoj ndryshe. Edhe e fiton duke i dhënë një dhomë, domon më të madhe në këtë vilë që e ka Shqipërinë kështu si në Tiranën si në Pllëm të Dorës, dhe vetë shkon kalon në një dhomë brapa dhe i thotë jo, nuk na duan. Gjen mënyrat për ta tërhequr nga vanitetet, nga gjërat e kota. Pikërisht. Edhe duke ja thënë që kujdes me cigaren, kujdes me koktejet ande këtej, por e kupton domethënë që ka ardhur një brez që nuk e harrin duke vënë rregull dhe kalon një moshë që rregulli që ke vënë ti kur ai ka qenë 10 vjeç, nuk mund të pretendosh të do funksionojë dhe kur ai është bërë 20. Do thënë këtë. E thashë pak më parë që sfondi është i hollësishëm, ka shumë detaje, ka dhe shumë personazhe të cilët në fakt trajtohen në mënyrë të hollësishme. Nuk janë personazhe, nuk janë kroki, nuk janë vizatime të shpejta, janë vizatime të hollësishme. Për shembull, po të qëndrojmë tek një prej personazheve që është kushurira e Kentit dhe e Charlit. Edhe ajo ka një histori të vetën, dashurie, paralelisht historive të këtyre të dy personazheve qendror. Në një moment caktuar mund mendoja që ky personazh edhe mund mos ishte, nuk i prish asnjë gjë tërësisë së librit. Pse është? Çfarë nuk kupton historia e saj, detajet e historisë së saj, deri dhe lidhja me skulptorin, me faktin që skulptori la gruan që ishte një grua që mbahej gjithkohon për mirë në gojë, në vlorë dhe megjithatë ai e braktisi për basketbollistën e re. Ka disa gjëra në atë histori. Po, ka disa gjëra në atë histori që nuk dua të filloj të interpretoj librin, po
sa për një ide që lexuesi pastaj mund ta përndjeki vetë, ideja e moralit të dyfisht. Kjo vajzë vjen edhe kjo vajzë vjen nga një familje nga një familje e thyer, si të thuash, nga një nënë e cila është dëbuar nga familja sepse ka bërë një gabim moral në një kohë që ishte shumë e egër me të tilla veprime, ndaj të tilla veprimesh. Vetë personazhi i Dianës është edhe një çik trigger, një shkre në disa momente të rëndësishme, si do zhvillohet ngjarja, sepse pa Dianën nuk mund të dali sekreti. Por ka dhe diçka tjetër që Po, deri në këtë moment Diana është okay, pra pikërisht për këtë detaj, duhet dikush, në mos Diana, dikush tjetër. Por pse Diana është kaq e hollësishme? Sepse nuk mund ta lija pa i dhënë Dianës një profil alternativ që konkuron me rrëfimtarin. Të dy janë konkurrues për besimin e Charlie-t. Janë të tre kushërinj. Dhe edhe në shoqëri, edhe mes kushërinjve, pavarësisht se mund t'i duam njësoj, ka një përzgjedhje kështu të natyrshme që një persona duket më i besueshëm, një tjetër jo. Ajo që tjetra është si ironike, sepse vetë rrëfimtari që pretendon se është një person që ndjell besim te tjetri, është personi që i merr vesh disa gjëra të rëndësishme në fund fare, në një kohë që Diana i di. Domethënë, Diana është edhe zëri moral. Dhe për të qenë zëri moral, ka menduar se duhet ishte më e plot. Dhe duke e Lafi keq ky që po them, duke e përdorur Dianën dhe historinë e saj për të dhënë një grimc tjetër të këtij mozaiku. Aq më tepër sepse dhe Diana vjen nga Vlora, domethënë më lejon kjo gjë të prek edhe një qytet tjetër, edhe një mentalitet tjetër. Se pikërisht Vlora apo? Këtë e njoh. Kanë një pjesë familje se kanë nga Vlora. Nuk mund të flas për gjëra që nuk i njoh. Pavarësisht se pasaj se ç'bëj ku e çoj historinë, kjo është gjë jo autobiografike, po më duhet të njoh edhe fjalorin, për shembull, Diana përdor fjalët zagarët. Unë kam dëgjuar për herë të parë nga Flonjat. Dhe nuk di të them kush e ka thënë, po e kam dëgjuar, e mbaj mend që e kam dëgjuar nga. Pse një Vlorën më mirë se qytetet e tjera? Kam mamin nga ajo. Dhe jam rritur me gjyshër që kanë qenë të dy Vlonjat. Se pas ka një pikë të përbashkët midis mamas së protagonistit dhe mamas tuaj, të qenë nga Vlora. Pak, po jo si tip. Është çike e rrezikshme të fillosh të flasësh për gjëra që nuk i njeh, sepse edhe pse letërsia është trill, nuk mund të... Po duhet të jesh i vërtet. Duhet të jesh i vërtet. Më vjen në mendje Hemingway që fliste për personazhet e rrafshët dhe për personazhet e rrumbullakët. Dhe personazhi i rrumbullakët, ai tridimensionali, ai është i vërtetë, është personazhi që ne njohim, njeriu që takojmë për ditë të jetë. Lexoja, nuk e mbaj mend emrin e autorit, po se kush kishte shkruar, por një autor i njohur që i shkruante një letër një miku të tij dhe i thoshte, "Shiko, do më thuash nëse kur çelin mollët në fshatin tënd." Nuk e mbaj mend se kush ka qenë. Nuk është në një vepër realiste, këtë gjë e mbaj mend, domethënë nuk ishte pika që ti ishte diçka realiste, por ka dhe një gjë që ti nuk do që të biesh në sy sikur je duke trilluar diçka, domethënë si thua, t'ja hedhësh në fytyrë lexuesit trillin. Lexuesi duhet ta zbuloj vetë. Janë dy histori paralele, dy histori dashurie paralele. Njëra është historia e Charlie-t, një histori e lindur herët, një histori shumë e fuqishme, një histori e ndërprerë për një kohë gjatë, dhe çifti sërish rilidhet. Është shumë rëndësishëm fakti arsyeja e ndarjes së këtij çifti. Ndahen sepse djali do kërkon një zgjidhje më të mirë, një jetë më të mirë. Si thua, është një lloj tradhtie që jo lehtësisht mund të falet. Dhe është historia tjetër e lidhur së fundmi, e krijuar së fundmi, e cila prishet për një lloj idealizmi të njërit prej protagonistëve. Dy histori të ndryshme që marrin drejtime të ndryshme. Çfarë do të thoni me vënien përballë tek e fundit? Pse njëra dashuri kërkon ka rrjedhë të tillë, ka zhvillim të tillë dhe rrjedhë të tillë dhe tjetra ndryshe? Sepse dua të them që dhe njerëz që
që nuk ka bardhëzi. Njeriu nuk është bardhëzi. Njeriu tek i miri në një situatë të caktuar, në rastin e Rubrin Krasniqit, në një moment drame të theksuar familjare që i ka rënjët në vitet 60. Edhe ajo me një histori dashurie shumë fatkeqe, e cila nuk përpunohet kur, nuk del kur, nuk shtjellohet kur, dhe duket tërësisht e humbur. Vite më mbrapa, pastaj në brezin që vjen, në brezin e Rubinit, ka një lloj katarsis, ka një lloj në mos shpagim, një lloj riparimi. Kam dashur të shoh këto gjëra, si prishen gjërat, si ka mundësi që dhe njeriu i mirë të bëjë të keqen, si ka mundësi që dhe një person që ke menduar që e ke njoftur mund të zhgënjej, po si ka mundësi dhe një person që e ke menduar të humbur mund prap ta rigjesh. Dhe janë të tilla historia, të tilla linja që lejojnë këtë penelat e shumë llojshëm, e disa ngjyrësh që mund t'i japësh personazhit. Nuk kam dashur ta bëj të shterroj gjithçka vetëm me një linjë. Arsyeja tjetër është sepse e kam konceptuar këtë personazh si një personazh rrëfimtarin sidomos, nga i cili na vjen zëri i vërtetës, që duhet ta marrim me rezervë, sepse është ai shkruan nga pozita e tij, pra identifikimi i lexuesit nuk mund të jetë i plot me këtë personazh, ose të paktën imi nuk ka qenë. Dhe ky personazh funksionon gati si një lexues. Gjatë gjithë kohës është duke lexuar shenjat, lexuar oraret, lexuar shikimet. Pra rikrijon atë situatën, gjendjen e lexuesit që është duke lexuar librin. Dhe për këtë më janë dukur të frytshme këto disa mundësi leximi, disa libra, si të thuash, të jetës që gjejmë në këto linjat e dashurisë. Cili është këndvështrimi juaj që jepet nëpërmjet personazheve në lidhje me dashurinë? Çfarë është ajo për cilën dashuria sakrifikohet? Çfarë është sakrifica që bëhet për hir të dashurisë? Gjithmonë duke qëndruar tek krahasimi këtyre dy historive, sepse njëra histori sakrifikon dashurinë për hir të idealit dhe tjetra sakrifikon tjetër çka për hir të dashurisë. Por mos ta harrojmë se rrugtimi i asaj që është gati të paguaj koston, haraçin, si thua, e dashurisë, aty që dashuria kërkon, ky lloj guximi vjen pas një dështimi shumë të gjatë. Domethënë, nuk është diçka që është, unë jam idealist dhe po e bëj, po i qëndroj i vërtet vetes. Domethënë, është kur është mësuar një mësim i hidhur, që në rastin tjetër ende nuk është mësuar. Dhe unë e konsideroj këto mjaft të pambaruar. Dhe në fakt edhe nga ana vizuale mbaron me një vizë, mbaron me një imazh, me një haiku të shkurtër. Është i pambaruar në këndvështrimin që ja lini lexuesit në dorë për t'i çuar gjërat në vend, apo do thotë që ju ndoshta mund të bëni pjesën e dytë, pra mund të vazhdoj të shkruhet libri? Jo, unë pjesën e dytë nuk bëj për tokë mjalte, nuk e kisha këtu fjalën. E kisha tek ideja, libri mbaron me këtë fjali, duket ishin ngjyrat e gjërave të humbura. Dhe këtë fjali e mendova mirë, dhe ka dy gjëra këtu. Diçka është e humbur, por emeton ngjyrë. Do të thënë, dërgon një sinjal. Atëherë, totalisht e humbur ndoshta nuk është. Kush është raporti jon me atë që është e humbur, ose që e konsiderojmë të humbur? Në këtë formë është lënë e hapur. Është e kuptimin që ju vetë shtroni një pyetje, por nuk jepni përgjigje. Jo, nuk jap përgjigje, e vërtet, kjo është e vërtet. Por ajo që më pyetët për dashurinë, sa mund ta them fare shkurt dhe në mënyrë të komplikuar, sepse nuk di se si ta holloj për ta thënë ndryshe. Kam lexuar një herë një libër, më duket se është i filozofit Slavoj Žižek, që shkruante për Jacques Lacanin, sepse Žižeku atë interpreton, thonë zëdhënësi i Lacanit në këtë dynja, ka thënë një kritik tjetër, Terry Eagleton. Shkruante për Lacanin, ajo fjala e Descartes që thotë mendoj prandaj ekzistoj, cogito ergo sum,
nuk është kështu, thot, për Lakani thot, dikush atje, diku, më do, prandaj unë ekzistoj. Do të thënë janë dy filozofi që njëra duket sikur tregon unë do ta nxjerr forcën e ekzistencës time nga vetja ime, megjithëse edhe këtu jam duke I bërë padrejtësi Descartesit, nuk dua ta bëj këtë, por Lakani duket sikur thotë që gjithçka që jam unë, madje edhe vetë dëshira ime, dëshira erotike që ndjej, është në fakt e strukturuar nga tjetri. Është diçka që më vjen nga tjetri. Dhe në këtë formë kam kuptuar dashurinë, prandaj I kam dhënë një vend kaq qendror. Stili është një tipar dallues I librit tuaj. Nuk është një stil I thjesht, përkundrazi është ndjeshëm I sofistikuar. Dua të di, kjo është diçka rezultati një procesi të gjatë, shkrime, rishkrime, rikthime, apo kjo është thjesht mënyra juaj e të shkruarit? Jo, kjo është absolutisht rishkrim. Unë kam përshtypjen që kam sindromin e Nabokovit, zort kem botuar në një fjalë që nuk e kam ndryshuar një 2 ose 3 herë. Por kjo jo për angari dhe jo për të nxjerrë diçka perfekte, sepse kam përshtypjen që edhe në një formë tjetër do hidhte po të njëjtat pyetje ose do hidhte pyetje ndoshta të tjera, po do hidhte pyetje ose nuk pretendoj në këtë pikë perfeksionin, po më tërheq shumë loja me fjalën, se si ndryshon fjalia nëse zgjidhet një kohë foljes ndryshe, nëse renditja është ndryshe, nëse melodia është ndryshe. Si flet teksti me veten e vet, jo vetëm e ndërtekstuale jashtë tekstit, po brenda tekstit. A ka fjalë që njëherë përdoren në një formë dhe njëherë përdoren në një formë tjetër? Që mund të ndryshojë edhe kuptimin ndoshta. Dhe këtë gjë kjo është një gjë e mësuar, them, nuk kam përshtypjen që kjo është një diçka spontane. Unë kam shkruar për adoleshente, por nuk më mend që ta kem patur këtë merak. Kam përshtypjen që kjo është gjë më shumë e shijuar në libra të tjerë dhe pastaj Cila është marrëdhënia në përditshmërinë tuaj, marrëdhënia me shqipen ose me letërsinë në gjuhën që lexohet në shqip? Nuk lexoj aq sa do doja. Nuk më lë profesionin. E bëj këtë duke pas parasysh faktin që po, ju keni një fjalor të pasur. Po. Në këtë libër. Marrëdhënia me shqipen është që nisem me shqipen, kur nis të shkruaj nuk shkruaj me mendimin shqipja nuk e ka këtë fjalë. E kërkoni? E kërkoja atë fjalë. Pra ka një proces kërkimor të... Patjetër, sepse kjo është një gjë që e ndjetë në gjuhë të tjera. Kapërcimi nga mendimet e fjala, për mua është, mendoj që është distanca më e gjatë. Dhe këtë gjë ja e lejoj shqipes, këtë gjë ja lejoj edhe gjuhëve të tjera. Domethënë kam një besim që shqipja do ma shfaqi fjalën që unë kërkoj, por do ka. Nuk mund të shpjegoj ndryshe përse është një marrëdhënie. Është me një njeri, edhe me një gjuhë, që do kohë që ta njohësh edhe të njohi, në mënyrë që të përgjigjet në një mënyrë që ti e kupton, që të flet. Ka një ëndër në librin tuaj. Është një ëndër që e sheh mamaja e protagonistit. Në një moment mendova që kjo është një ëndër e çuditshme, ëndër që nuk e di, a e shohim, ndoshta nuk e shohim, ndoshta është thjesht një model, të themi, dhe mund të përshtatemi pastaj atë modelin në libër. Pse e keni futur këtë ëndër dhe si e keni shkruar këtë ëndër? Çfarë procesi keni ndjekur deri në arritjen e përfundimtare të kësaj ëndre? Keni lexuar libra mbi ëndrat, mbi shpjegimet, mbi interpretimet? Ju intereson kjo gjë dhe shihni ëndrat dhe interpretoni ëndrat tuaja, pyesni të tjerët për ëndrat? Po, shoh ëndrat dhe për të interpretuar përpiqem, po nuk kam shumë besim tek interpretimi i ëndrës, ndryshe nga personazhi im, e cila shumë e sigurt që ëndra është duke i thënë diçka dhe papritur paska dhe të drejtë, po tash ajo duhet parë është rastësi apo është një lloj rasti performativ ku dëshira krijon realitetin. Pse ëndra? Një familjar imi ka shkruar një punim rreth interpretimit të ëndrave sipas arketipeve të Carl Jungut. Dhe Jungu del her pas here në këtë libër, sidomos me motivin e rastësisë.
Jungu sjell idenë e rastësisë kuptim plote, ose sinkronicitetit që quhet. Dhe në biseda me personin në fjalë që ka shkruar punimin, ideja ime ishte vetëm është një çka që më intereson shumë vetë, ky rastësia kuptim plote, është gati obsesion. Dhe në moment duke folur me personin thash, Andra, sa gjë e bukur. Dhe ka që shkruan e të librin. Po, ndërkohë që shkruaja librin. Dhe tani pyetja ishte në moment kujt ja vë këtë ëndër, kush e shikon. Dhe këtu ka një element autobiografik, mbaj mend, dëgjoja një bisedë në një pavion të Nën Terezës, midis mjekësh, në përgjithësi darwinist të bindur, që të gjithë, dhe papritur hidhnin fallë. Hidhnin filxhanin, tregonin ëndrat. Dhe më duk shumë interesante kjo gjë, që se si një besim vetëm thjesht në biologji, në mbijetesën e më të fortit, më të përgatiturit, më ati që është gati për të mbijetuar, bashkjeton me diçka kaq irracionale sa ëndra. Dhe në atë moment më kujtua një libër tjetër, ku një fëmijë pyet të jëmën, i thot, mama i thot, po lumturia që ndjejmë kur jemi duke ëndëruar, a quhet lumturi? Është një pyetje shumë e madhe. Unë nuk i kam thënë përgjigje, nuk them, më duket edhe libri nuk është se i jep përgjigje kësaj gjëje, po doja ta fusja ëndrën si këtë element që e shtron këtë pyetje indirekt. Në fakt, ëndra është një element intrigues i joshës, i pranishëm letërsisë sidomos. Me sa duket ju nuk keni përdorur me qëllim, pra keni dashur ta fusni si element pikërisht për intrigën që përmban. Më vjen në mendje, kam biseduar një herë me Fatos Kongolin për pranimin e ëndrave në letërsinë e tij. Dhe më tha, i përdor ëndrat si rrugën më të thjeshtë për të kaluar nga një situatë në tjetrën. Ishte praktik në këtë rast. Jo se nuk i interesonte intriga dhe joshja e ëndrës në vetvete ose interpretimet e tjera, por ishte kjo arsyeja kryesore. Ju nuk keni një qëllim të tillë? Jo, nuk e kam sepse mua nuk më shqetëson kur ngjarja. Çuditërisht, kalimi nga një situatë në tjetër nuk më shqetëson shumë. E di që rregullohet në një formë apo në një tjetrën, dhe ëndra për mua është diçka më e madhe. Në fakt ka dy ëndra, ka dhe një në fund fare, e shkurtër fare që kjo një ëndër një parandjenj me një dhelpër, me një bisht si zjarre të tjera. Por ëndra ka dhe një gjë, shfaqet e në mes të librit, po prap tek personazhi i nënës që përmendet ju, ëndra është edhe shqetësimi. Për shembull, më duket se aty thuhet se Olës në përgjithësi janë shumuar ëndrat kur filluan përgjimet në pavion. Do të thënë, ëndra është një zë përshpëritës që ti edhe mund ta dëgjosh edhe mund mos ta dëgjosh, si të gjithë dramat e këtij libri. Dhe në fakt ëndra i shkon edhe këtij personazhi, i shkon shumë personazhit të Olës. Janë disa momente në libër, madje shpesh të tilla, që ju keni nxjerrë disa si konkluzione shumë interesante. Ai sa po mendoja që sigurisht nuk janë konkluzione që vinë papritmas, janë diçka e menduar, më duk. Do i referohem një dy prej tyre. Diku shkruani, profesionalizmi te femrat e mprekta është afrodiziak që ngjit si zamk. Ai sa paraja për fukareshat. Më duket sikur është një temë që në kohën e sotme të paktën këtu diskutohet, komentohet, qoftë edhe nëpër tavolina, ndoshta jo gjithmonë publikisht. A mund të na e trajtoni pak në mënyrë të hollësishme? Po, nuk e di nëse do t'ju kënaqë përgjigja, sepse të gjitha këto konkluzione janë të formuluara nga personazhi rrëfimtar. Pra, nuk ka lidhje me ju, do të thoni. Do direkt nga unë, do të thënë, nuk ka një përkim të plot midis meje dhe personazhit rrëfimtar, dhe mënyra se si ai i shpreh gjërat, kontekstet në të cilat i shpreh, personazheve apo rrethanave të cilave ju a drejton, edhe pse në ndonjë moment mund të ketë diçka timen, nuk ka një mbulim të plot, nuk përkojmë plotësisht. Në këtë rast, është një çik përgjithësues për rrëfimtarin, ndoshta thot diçka rreth rrëfimtarit kjo gjë. Pra thjesht ai e mendon, këtë nuk e mendojnë, nuk është një konkluzion i përgjithshëm. Nuk është një konkluzion imi.
Nuk është një konkluzion imi, por nuk mund të them që s'më ka shkuar dhe mua në një në mënd. Do t'ju pyes për një konkluzion tjetër, që sërisht ka të bëjë me rëfumtarin, me protagonistin, por që ndoshta në këtë rast mund jetë dhe mendimi juaj. E kam fjalën për një shprehje që ka të bëjë me si thosh me një lloj paralele që bën midis dy kohëve të para 90-s dhe tani. A nuk është ironike, thot personazhi, zhgënjimi i madh që na ka bërë, pra komunizmi, zhgënjimi i madh, na ka bërë ne shqiptarët të ndjehemi të rëndësishëm, qoftë atëherë kur e përjetonim, qoftë sot që e rrëfejmë. Na ka lënë hirin përvuajtjes egzotike, i cili me pak art mund të shitet në tregun e kurioziteteve të rruzullit. Është shumë e çuditshme, është kështu. Është si ato konkluzione që i ke pasur për ditë përballë dhe thjesht nuk i ke artikuluar dhe kur e dëgjon, thua po, kështu është, kështu kam menduar dhe unë gjithmonë. A keni një shpjegim? A është konkluzioni juaj dhe a keni një shpjegim pse kështu? Deri diku po, duhet ta formuloj shumë kujdesshëm sepse nuk dua të lëndoj asnjëri me këtë që po them. Përvoja ime dhe jo vetëm imja, po ashtu sikur kam përjetuar dhe të tjerë që vinë nga bloku i lindjes, nga Evropa lindore. Më duket sikur neve zgjojmë interes për perëndimin vetëm në pozitën e viktimës. Dhe ne e bëjmë këtë gjë apo jo? Ne duam ta bëjmë këtë gjë. Do arritet ajo. Më duket sikur interesi që ata na tregojnë, që tregojnë për ne, është një interes sa kohë që neve paraqitemi në këtë pozitë, në pozitën e viktimës, në pozitën e një kafshë ekzotike të mbajtur në kafaz, në atë kafaz që ishte periudha totalitare, dhe që tani të gjezdiset gjithandej dhe të tregohet. Dhe kjo gjë edhe ka raste, dhe prandaj këtu duhet jemi kujdesshme, që inkurajohet dhe nga ne, shpesh edhe nga letërsia, që ne duam të jemi, përpiqemi të jemi ekzotik, përpiqemi të jemi të veçantë, duke marrë këto pjesë të historisë sonë. Problemi që kam unë me të është sepse pikërisht kthehet në një farë materiali që na bën ekzotik, na bën të pranueshëm për tregun. Si thua, unë sjell një sensacion të fortë si autor ose si person që kam vuajtur diçka dhe ti si europian më jep interes. Dhe problemi që kam unë këtu është që kjo mund të kthehet në produkt konsumi. Dhe mbulohen shumë aspekte të tjera. Ju po kërkoni ta trajtoni këtë problem duke bërë si thosh ballafaquar shqiptarët dhe Evropën nga njëra anë. Shqiptarët dhe nga ana tjetër të huajt. Në fakt, kjo ndodh këtu në Shqipëri. Si thuash, viktimat e regjimit të djeshëm dhe ata që nuk kanë qenë viktima. Dhe në fakt, pozicioni i viktimës është një pozicion komod, është një pozicion i preferuar, shumë kush e përdor, edhe pse nuk është më viktim, pra kapet mbas kësaj. Kthehet në alibi. Kjo është ajo që mua më shqetëson. Kthehet në alibi, jo vetëm për personin vet, po kthehet në alibi dhe për shkrimin e historisë, që na pengon për të dhënë një pamje aq të plotë sa të mundemi. Ne nuk do arrim kur të japim brezave që vinë pamjen e plotë asaj periudhe. Nuk e kam këtë besim, sepse gjithçka do ndodhi nëpërmjet rrëfimit, dhe vetë rrëfimi është diçka subjektive, është diçka që ka të bëjë me kujtesën, është selektiv. Pra, është diçka që nuk shpjegohet dorë në fund. Për shembull, historia e Rubin Krasniqit është një histori që ju mund të më kishte thënë fare mirë mua, po ai nuk e sqaron pse. Në fakt ai nuk e sqaron pse, sepse ka dhe gjëra që ndodhen në atë periudhë që janë të pasqarueshme. Nuk mund të harrim dot. Prandaj dëshira ime është që mos përdoret e kaluara për si alibi, për mos t'i parë gjërat sa më plot që t'jemi të mundur, dhe për mos të partur edhe një farë vështrimi kritik ndaj aktit të rrëfimit vet. Është një akt që unë fakti që bëj këtë punë e ngre në piedestal, as diskutohet, ka shumë rëndësi të rrëfehet. Por ka rëndësi edhe një distancë ndaj aktit të rrëfimit, duhet pyetur gjithmonë kush rrëfen, nga cili pozitë, çfarë rrëfen, çfarë është duke mos rrëfyer. Në rrëfim ka shumë rëndësi çfarë lihet jashtë. Ju keni ardhur me librin Tokmjalta për të parë në pozicionin e krijueses, ndërkohë që
jeni studiuse, madje keni shkruar libra studimor mbi letërsinë dhe mbi disa autore, shkrimtare gra. Kryusja brenda jush deri tani ka qenë e fshehur, nuk e keni ditur që ka ekzistuar, ka qenë më një anë për të bërë disa gjëra të tjera? Jo, unë kam shkruar gjatë adoleshencës dhe po them diçka që s'e kam thënë asnjë vend tjetër, prindit e mi njihnin zotin Nasho Jorgaçi dhe i thonë shkruan gjithë ditën, shkruan poema mbi Afrikën, Robin Sada edhe ai ka thënë, le të shkruaj, vetëm të shkruaj, do ta nxjerr një herë kokën. Është një këshill që unë ja jap çdo semestër nxënësve, studentëve të mi, shkruani, rishkruani, derisa të arrijë atë formë që mendoni është e kënaqshme. Pra, nuk mund të them se ka qenë e fshehur, sepse gjatë gjithë këtyre viteve kam mbajtur ditar, kam shkruar punime akademike. Më thënë, shkrimi është pjesë e jetës time, është një farë mënyrë si e përpunoj unë realitetin. Do të vazhdoni, do të jeni sërish me libra letrar në tregun e librit? është vetëm koha problem. Nuk ka asnjë arsye tjetër pse jo, është diçka që më jep një mundësi për të ndënjur me shqipen. Kjo ka shumë rëndësi për mua, sepse jam e rrethuar nga gjuhë të tjera, jam i vetmi person në familjen time që flas, them në familjen time, dhe kjo nuk do të thotë shumë sepse kam 2 fëmijë që janë gjysmë zviceran, gjysmë shqiptar, një burr zviceran, dhe unë jam ai që e flet shqipen më mirë. Kështu që më duhet gjithmonë të shikoj për një model, më duhet gjithmonë të mbaj shqipen gjallë. Dhe një mënyrë për ta bërë këtë është për të shkruar shqip, sepse nuk është vetëm shkrimi, unë lexoj dhe shqip ndërsa shkruaj. Është shtysa më e madhe. Jemi afër fundit të bibliotekës, por unë do doja të dija, meqense se ju për herë të parë i shfaqni lexuesit në Shqipëri, doja të dija diçka në lidhje me studiusjen tek ju. Ju keni bërë disa studime, disa shkrime akademike, disa libra në lidhje me shkrimtare të njohura, të një kohe të largët në fakt, diku nga vitet 800 në mos gaboj, dhe 1800. Po, dhe gra. Jane Austen, pse gra, pse kjo kohë? Në fakt në frëngjisht nuk kam patur gra, për shembull në masën e frëngjisë kam patur vetëm meshkuj. Ka nisur me Jane Austen, më ka tërhequr shumë stili i saj, një lloj stili shumë i sofistikuar. Dhe pastaj e nisur nga kjo kurreshtje, kam parë që nuk po harrit ta zbërthej pa lexuar ata që ka lexuar ajo. Pa kuptuar se çfarë lidhjesh kanë tekstet e saj me lëvizjen romantike. Mirë, po lëvizja romantike që është aty tek 1780 ca e tutje, deri tek 1820, ca e çon deri te 32-shi, nuk kuptohet pa iluminizmin. Kështu që gjithmonë është shtyrë. Dhe tani jam në atë periudhë që quhet shekulli i gjatë i 18. Dhe kam zbuluar që është një nga shekullit më interesant, sepse është shekulli kur romani fillon me forma të dallueshme dhe për ne modernët, qofse në fakt ne nuk jemi modern, se dhe ata quhenin veten modern. Po, përkon e vetë. Shekulli i revolucioneve, shekulli i një mizorie të papar, kundrejt tjetrit, kundrejt trupit me ngjyrë, skllavëria, njëkohësisht edhe shekulli i lëvizjes, një lëvizje të thellë humaniste kundra skllavërisë. Shekulli kur formulohet ideja e të drejtës së njeriut për të ndjekur lumturinë e tij dhe të drejtave të gruas. Dhe kjo ka qenë në rrugtimi që më ka çuar tek këto punime që kam bërë. Në momentin që ju urova mirëseardhjen, thash zonja Steiner. Tani do them zonja Karafili. Faleminderit që ishit në bibliotekë. Faleminderit që më ftuat. Të dashur miq, kjo ishte biseda dhe për sonte. Folëm për librin Tok Mjalta të autores Enit Karafili Steiner. Ju falenderoj të gjithëve që na ndoqët dhe ju kujtoj takimin pas ardhës së premten tjetër. Deri atëherë, mirupafshim.